Kolegji i posatëshëm i apelimit rikëthem në detyrë gjyqtarin Fuat Vjerda i shkarkuar nga Komisioni i Pavarër i Kualifikimit. Ky është vendimi parë që KPA ndryshon që nga njësja procesit të vetingut duke edhur poshtë vendimin e shkallës e parë. Fuat Vjerda do të rikëthehet në detyrë si kryetari gjykatës apelit shkodër, poshtë që mbante dheri para shkarkimit në qeshortë të 2019 nga KPK. A i njëhet si një nga gjyqtarët që votoj kunder pranimit të gjykimit të shkurtuar për dritandajtin dhe dënimin e ti me 25 vite burgë.